të shtëpia. Atëherë me njëherë ka dalë Ramushi. A i sërbi ka vdek në vend atë? Po, kanë vdek 3, vetëm një ka pështu një që e ka arrestu Rasimin, Rasim Selvonin. A i kam rri, ka ngajt mas Rasimit, ata kanë vdek në vend, 3 aty. Edhe atëherë kem shti, se cili jem dalë në propozicion, e kem shti në drejt tyne, e kem tërhek familjen. Edhe atëherë shkëllëzen jo nisi i pari, thonë po shkoj të Pika, ku kishim lonë mu pa, me djemë tjerë, me vllanë edhe me Gazmendin, me Agronin, edhe kur kam rri shkëllëzeni atje, dhe më thonë, forcat serbe veç në këshin pa rrëthu fshatin, na nuk i kem ditë. Me thonë, fshati është rrëthu dikun 5 ose 6 më në gjes. Edhe na kem pas një farë lloj malazez kanë qenë. Jënë konë dikun 200 metra pej shtëpisë Ramushit, dhe kanë pas shtëpinë ata. Edhe, dhe me thonë, fishek, që ata ishin kanë ardhur që kishin pas barku aty, po fishek të parë, dhe me thonë, na kanë ardhur pej shtëpisë aty në malazezve, se forcat kishin pa mri aty. Atëherë s'kan mujtë me mri vllau, sa ka tërhek familjen, Hima, Agroni, ata Gazmendi, i kanë tërhek familjet edhe jënë bo 3 bashtoni për marrë të Pika më në u bashku neve. Baba Rasimi ka mri edhe Nipa Shikujtimi kanë mri marrë dhe të Pika, po Hima jo. Atëherë forcat serbe qa shpejt kanë ardhë, dhe me thonë që na kanë qanë mes. Edhe kune pa mundur të një më ardhë ata. Atëherë na jem tërhek për shtëpisë Ramushit, edhe jem shku të Pika, jem shbo bashkë edhe njerë që aty, me thonë që ishim 7-8 vetë krejt ishim, edhe atëherë kena vendosë me hinë fshat, mrena. Me thonë se ne jem konë pak jashtë fshatit. Me hinë fshat mrena edhe më pozicionu nga për Pika. Me thonë Dauti, baba Rasimi edhe Nipa Shikujtimi në konë një shpi, unë me Ramushin jem konë një shpi, Shkëllëzeni në veri në konë një shpi tjetër, Ilmia me Remi, edhe 2 familje Mustafaj që kanë qenë aty, familja Zeq Mustafes edhe Brem Mustafes i kemë gjithë mrenën, dhe më thonë s'kan levizas ata, edhe qëtu im konë, dhe më thonë 4-5 shpija im konë të pozicionum. Edhe tash na i ndëgjëshim forcat serbe në radio, se kem pas mundësin mi ndëgju, edhe pje thot kë Pjethira i PP e këti që ishë përgjithë si operacionit këtu në shat, pje thot që autobo, tha për një 30 minuta, tha t'i binë morë krejt në pej, ju shtjolla për neve. Edhe pje thot, aj okej, mirë, tha shkat në zani rafsh, në me thonë spastroni i bjenë një farforme. Spastroni shkat në zani për para, spastroni, dhe me thonë ishë fjalla për ne e për familje, që të nëzani, veç pastrone. Po, mas 30 minuta, po thira i prej peje prap, edhe i herë, për thot, që është të ndodhë. Po, kërë që ju përgjish ma e në radio, s'pi flet ma. Tha, ku është taj? Tha, ta ka nisë për peja, nuk e di që ka nisë për me helikopter, dhe me thonë, prej aty. E po mdo këta i kam rrinë mërgë, në banë tanin. Edhe po fatin e kem pasat ditë që edhe Zotin e ka një mu shumë, po edhe unë e menoj ma shumë që lufta drejt edhe shumë sa në ka një mu. A ditë është plagus edhe Ramush Haradinaj? Po, unë e kam qenë, që më thonë, i ri edhe nuk ishim nej përvojt madhe edhe me luftën frontale, na kem pas përvoja, me që shto lufta gorili ka pak sul me po luft frontale, nuk ishim përvoj, edhe ishim pa përgaditur. Unë jem konë 19 vjeqarë, dhe nuk ishim as ndim të parë, dhe me thonë me veti as nuk ishim kur gjo, u duke me improvizu di shka. Edhe u plagos Ramushi, dikon ka ora, se na hinë forcat, tash na qanë forcat në mes, po i kishim edhe në mes, po i kishim edhe një muri afer. Dhe me thonë vis me qetë dritarën, ata ishin qëto. Edhe na hinë dhe u plagos Ramushi, u plagos se të menu që janë tantë. Me thonë se qash fort u bo aty edhe mjekull, që shek e ma kur gjo, ta shtu menu që janë tantë shpia, ta ne këshin pa hi forcat. Edhe Ramushi pja banë mos gjuni, se jo mune, të menu që janë tantë. Ja ka fut
tromblon njëherë ja ka fut kallash, domethënë ja ka shpu dorën e djathtë, ja ka qit pi përdorimit, dytën herë ka thonë o mos gjyj se unë jam. Atëherë ja kanë çu tromblon dhe ka kap pjesa e kukës, domethënë e ka qiton përtej. Edhe po unë nuk s'desha çka me bo, domethënë se isha faktikisht isha edhe pas një zgjidhje ma, isha i vetëm, i kisha, domethënë sa ditë që shtregoj njerëzit, domethënë në aty në konë për 5.000 forca serbe që kanë ardhur tani garnizoni Peje, se i Gjakove, se më tregu njerëz tjerë që i kanë pa forcat të ardhur, ata janë çudit ku ka shkojnë tana këtu. Ka qënë, po. Po. Edhe Ramushi tha këshur mos ka djathë dikun. A i kesh ma përvoj pak këto tema. Tha këshur mos ka djathë dikun. Edhe po ata im konë shpi të shash qërimit. Ata im konë familje ma dhe kanë majtë shumë bakti për paran. Edhe tha, fakt e gjetëm një burë kështu me djathë, edhe djathë i ri, edhe masana e kom kuptu që, dhe me thonë, po bëjke i farloj shku me djathi edhe krypa që po e ndaloj ki gjakderdhje. Edhe nesi ja improvizova që ato ja lidha me do përshkirë, se s'kishe kur gjo tjetër. Edhe i thash rreq aty, e afrova në katë parë, ish pozicioni një farkandi ku ish dera kryesore. Sot tash ish problemi se vona futen mrandan. I thash rreq që to s'ka të mund është ti, qëndra. Po problemi është se dorën e djathtë e kishtë jashtë funksionit. Edhe dikur mas dite, janë nisi edhe ko pas kohë i biket fikt, se gjakderdhja madhe. Janë alem gjakin, po jo shumë. Sunalke, se kish plak madhe. Edhe atëherë mu mbike mu pedat me forcat edhe në katë dytë edhe në katë parë, që mos më ju tregu që është veç i njeri. Duke me improvizu, se s'kishe mundësi tjera. Besa mas dite dikur në vladhe dhe municioni. S'kishe ma as municion që u luftoj e krediten. A i krediten me pru, me shliper sosët dikur. Edhe dikun ka ora nashta 5 ose 6, dole edhe në dritarë edhe njëherë dhe pishom kishin ardhur forcat qëto afer. Edhe shtrypa pejkatit dytë, edhe shkuat e Ramushi, jashisha edhe i bombë që kishë në gjyksorët vjetëne. Thash, mash ka lap mep qatë bombë, thash se më kanë afru shumë forcat. Thash, po tu nga përna hinë kadera, thash, ishë probleme, veç mja hek fitilë dhe milë shu poshtë. Tha, jo, tha, bëni në i zidhje tjetër. Pas marrëk ke mu. Atër masana e kom kuptu që e ka rujt për veti. Një farforme që mos më juron i gjallë forcave në dorë. Edhe e u lodhë shumë edhe dikur tentoj, tha,